Miroslav Lajçak është një koçer I Besnik Bislimi te Petar Petković. Emisari Evropian për dialogun Kosovë-Serbi me krye negociatorët e të dyja vendeve njoftoi se do diskutojnë zbatimin e marrëveshjes për normalizim dhe çështjet urgjente aktuale. Se cilat janë këto, Lajçak nuk specifikoi. Nga ana e tij, shefi I delegacionit të Bashkimit Evropian në Serbi Emanuel Gjofre tha të martën se takimi Bislimi Petković në Bruksel është jashtëzakonisht I rëndësishëm dhe se thelbësore sipas tij tani është bërja e listës së detyrimeve që shpejt duhet kryer. Të martën ndërkohë zhvillime për dialog pati edhe në Mitrovicë. I dërguar I posaçëm I Gjermanisë për Ballkanin Perëndimor Manuel Sarrazin bashkë me atë austriak Johannes Aigner takuan udhëhecit e listës serbe. Ky subjekt politik njoftoi se kanë informuar mysafirët për nevojën që e quajnë urgjente për krijimin e asociacionit të komunave serbe në pajtim me ujdinë e Brukselit. Se themelimi I AKS-s bashkë me zbatimin e ujdive mes dy shteteve është qelësi, e tha edhe vetë Sarrazin, I cili bashkë me Aigner të hënën takuan presidentin Vjosa Osmani e po ashtu kryeministrin Albin Kurti në Prishtinë. Kosova dhe Serbia më 27 shkurt u pajtuan që propozimi evropian për marrëveshje bazë të mbetet I pandryshuar. Kurse me 18 mars në orë të Maqedonisë së Veriut u akordua aneksi zbatimit të dokumentit.